Gjukata kushtetuese ka vendosur djeti aftë të drejt një ankes të partis bindje demokratike që shfuqizon pragun brënda listës duke mundësuar hapjen e listave 100%. Kërë vendimi kushtetueses eliminon pengesën e hersit që një kandidat i duhet për të kapërcyër në pjesën fituese të listës pasi mundëson renditjen e thjeshtë të kandidat dhe për deputet nga i që merë më shumë vota dhe dirit e ka i më pak i përshyër. Ne kemi në studio Fabian Topolaj nga Bindja Demokratike për të folur mbi vendimin e gjykatës kushtetuese. Përshëndetje dhe mirë se na kene ardhur në studio në RTS 24. Nëndërit. Së pari, mund në atuar që farë është këj vendim? Këj është një vendimi cili përcakton që formula e shpërndarjes mandateve nga kodis gjedhorë është antikushtetuese. Pra, kushtetuta ka përcaktuar që shqiptarët tashmë kanë dy vota, votën për partijin politike të preferuar tyre, për a për listën shumë e mërore tyre të, të, të preferuar, dhe votën për kandidatin e preferuar brënda kësaj liste. Mënyra se si mërë të vlef shmëri vota preferenciale, vota e drejt për drejt për kandidatët, është palur antikushtetuese mënyra se si për logarit e shajon nga, nga kodis gjedhor. Kodis gjedhor parashikonte që votat para përqyëse të kishin vlerë në uh, përcaktimin e deputetve fitues, që ata të mund të thyrnin renditjen e partiz, duhet të bëshin rreth 10.000 të tila. Pra një deputet, një kandidat, duhet merte 10.000 vota preferenciale që ajo të kishtë e vlerë që aji të mund të shpallesh dhe shëfitues duke prishur uh, renditjen. Gjukata kushtetuse këtë nen e ka hequr dhe tashmë nëse zgjedhjet për shumë do të bëshin nesër dhe ne do duhet të aplikonim kodin zgjedorë në bas dryshimit dhe në vendimit gjukatës kushtetuse, deputet do të bëheshin ata cilët kishin më shumë vota se tjere dhe nga një përlogaritje që kemi bërë ne, kuvendi Shqipëris nuk do të kishte 28 deputet nga këta që janë shpalur nga zgjedhjet e 25 prilit, po do të kishe 28 kandidatë të tjere. Pra do të thotë që listat janë të hapur atashme? Uh në si që është kodis për momentin, me shfuqizimin e në një tre, listat janë 100% hapura. Por gjukata kërështetuse është një legislator negativ, që ajo vetëm shpalla në të shmërin e normës ligjore. Parlamenti, kur ka bëshlog, duhet të ndëry për sëri dhe të bëj një norm tjetër. Dhe sigurisht nga njëra anë është kjo. Nga anë tjetër, kërkohet që gjukata kërështetuse të shpalli të arsuetuar vendimin e saj për të parë, sa thellë është uh, futura jonë në evidentimin e antikushtetues Qar, pra, uh, të Qartë, pra, më qëta të vendimin nuk ka furë që pra vepruës, dhe të thotë që një zbatimin kur? Uh, për i rëzë vërtetës, uh, si regull, vendimit e gjukatës kushtetuse nuk kanë efekt pra vepruës. Që do të thotë që uh, ky vendim normalisht do të ketë efekt për të ardhmen, sepse mandatet e deputetve për zgjetën e 25 prillit u shpërndanë për para një jave dhjetë ditësh nga ana e Komisionit Qëndrorë Zgjedjeve. Por, Nëse në vendimin e arsjetuar, Gjukata Kursetuse dëshiron mund të japi këti vendimi efekt prapaveprues, që ofse ajo e shprekta e thot që këj vendim do të zbatojt edhe për zgjedhjet për shpërndarjen e mandatve deputetve nga zgjedhjet e 25 prillit. Po fakti që Gjukata Kursetuse e shtiu kaj shumë vendimarjen, të regon që ajo nuk ka pasur përshëllim që vendimi saj të ndikonte në shpërndarjen e mandatëve të 25 prillit. Pra, shmanget në këtë vendim hartimet e listave të kryetarve nëse për ta thënë këtë përfundimisht ne duhet të shikojmë vendimin e zbardhur të gjykatës kushtetuese. Por nëse ne do të kemi zgjedhje nesër dhe do duhet pra që s'ka kohë që parlamenti i ri ta plotsojë normën ligjore, pra me këtë që ka shfuqizuar gjykata kushtetuese, ne ta zbatojmë nesër në një palë zgjedhje, i bie që listat janë 100% hapura. Por kjo vlen për të parë sepse parlamenti do duhet të ndërhy në normën ligjore që është ndryshuar dhe për ta ka të drejtë ta plotësojë nga e para dhe do të shikojmë se sa parlamenti e, i ri do uh, do ta aplikojë listën 100% të hapur. Aktorët politikë të dy palëve kryesore, të PD-ja dhe, dhe PS-ja, janë shprehur më parë që ata janë për lista 100% të hapura. Tani do të provohet se sa vërtet ata i duan listat 100% të hapura sepse ju ka ardhur në ndihmë vendimi i gjykatës kushtetuese që i ka gjetur kodin zgjedor në shkeljet kushtetutës. Kështu që tani që ata do duhet bëjnë një normë të re kushtetuse, do të kanë mundësin që ti hapin listat 100%. Sa do ta bëjnë këtë, nuk dita them. Pra, me ndonë që do të kemi një politik më të mirë pas këti vendimi? Me që sigurisht lista do t'jenë më të hapura dhe dhe qytetarët vota preferenciale për kandidatin e preferuar do të, do të ketë më vlerë në zgjedhjet e ardhshme se për ju si bindje demokratike të kjo kërkes? Pra, don, që farë donit arish të arinit? Ishte ky një vendim i sotëm, apo kërkonit të arinit të vendim para zgjedhjeve? Apo për zgjedhje të arshme pas dy viteve? Shiko, bindja demokratike që kur është kryuar, e ka pasur qëllim të shpalur të saj, reformat e mëdha dhe ndryshimi në mënyrë thelpsore të gjithë sistemit politikë përfshje dhe sistemin elektoral. Dhe Ne sigurisht e kishim detyr që në momentin që pam që uh, kodis gjedhor ndesh me kushtetutën, sepse kushtetuta i hapte listat për kodis gjedhor me atë hilene hersit që është fuqizuar i mbyll ato, sigurisht kishim detyr që ta qonim qëlimin ton uh, për para dhe, dhe prandaj bëm kërkesen në gjukatë kushtetuse. Sigurisht ne do donim shumë që vendimit kishtë e vlefshmëri uh, edhe për këto zgjedhje. Madja do donim shumë që vendimit të, të mund të ishte marrë Për para, për para mbajtjes të zgjedhjeve, sepse nësë tjetër rezultat do të kishim nëse qytetarët e dinin që përvenin të votonin një sistem e listat hapura, që vota tyre kishtë e vlerë, vota tyre preferenciale, ata do të votonin drejt për drejt për shumë shumë për kandatët e tyre të preferuar. Por edhe në këto kushte që kjo gjë do të ketë vlefshmëri për të ardhme, nuk është një gjë e vogël. Pra në pak të duke si kur kjo heqja e hersit është më të një qështje matematike, Jo, nuk është qështje matematike, kjo është qështje thelbësore. Nuk do të ketë më nevoj që një kandidat për të thyrë renditjen të marri një grup shumë të madhë votash preferenciale. Tani do të shikojmë edhe arsuetimin dhe me shumë gjas do të jemi përpalë situatës që deputet do të bëhen në të ardhmen ata kandidat që marri më shumë votas e kandidatët e tjerë brëndas njëjtës listë. Pra dhe nga mënyra si u bënë zgjedje nëse do tishte e është si shumë pak ndryshim do të kishim nga rezultati aktuar? Jo, unë ju thash si pas një studimi që kemi bërë ne, nëse ky vendimi i gjukatës kushtetuse do të ishte marë për para një jave, 28 deputet parlamenti do të kishte të ndryshim nga ta që ka sotë. Brëndat njëjtës partive, 28, imaginoni sa më e malë do t'ishte kjo efekt nëse qytetarët ditën e votimit do e dinin që do venin të votonin me një sisteme listat afro. Do ishte shumë i madhë. Se, se 28, po edhe 28 nuk është një numëri vogër. Pra, duhet një reflektim tashmë nga klasa politike dhe të kemi lista totalisht të hapra. Po kjo është dhe vullneti i qytetarve. Gjithë studime të regojnë që qytetarët duan që të lidhen drejt për drejt me, me deputetet e tyre dhe me deputetet e tyre të zgjedhur, kështu që uh, sigurisht që kjo është një gjë, gjë e ditur. Problemi që ndronë dhe një gjë tjetër që ka rritur kjo padi është që palet janë vendosur në presionë palët kryesore që kanë mundësi të bëjnë kodin e ri zgjedhor, na janë mburur të dyja që i duan listat 100% hapura. Ja, ata tani do ju provojë sa seriozisht e kanë pasur këtë pretendim, sepse janë detyruar të bëjnë përsëri mënyrën e shpërndarjes mandateve nga e para në kodin zgjedhor. Dhe si e pra shikoni ju të ardhmen e bindjes, do të kthejni, do të shikoni një rikëtim në partin demokratike? Jo, bindja demokratike është një etnitet më vete e politik që sigurisht nuk ka rritur sukses në zgjedhjet e kaluara, ka dështuar, por ne mendojmë që qëlimet tona janë të drejta dhe për këtë arsye sigurisht që do, do vazhdoj kjo struktur politike të kontriboj me, me mundësit që i kryojnë.